ushtrojnë aktivitetet në territor. Janë proceduar penalisht 348 administratorë të subjekteve të gjetura në shkelje dhe materialet janë kaluar për ndjekje penale prokurorisë rreth gjyqësor për katës. 39 persona janë arrestuar dhe ndaluar për veprat penale të fshehjes së të ardhurave, mos lëshimit të kuponit tatimor dhe ushtrimit të aktivitetit tregtar të paligjshëm. Për mos pagim të taksave tatimeve, për mos kryer të detyrave nga organet tatimor, për ndryshim të aparateve të matse, për falsifikim të vulave, stampave dhe formularve, për ndërtim të paligjshëm, për shkatrim të pronës, për krijim të skemave mashtruese lidhur me tatimet, mbi vlerën e shtuar, për vjedhje duke shpërdoruar detyrën dhe për pastrim të produkteve të veprës penale dhe ose veprimtarisë kriminale. Në 169 raste, subjektet janë proceduar me gjobë nga tatimet dhe në 71 raste janë marrë masa të bllokimit të aktivitetit nga organet tatimore. Gjithashtu, janë proceduar penalisht në këtë proces edhe 64 zyrtarë të administratës për veprat penale të shpërdorimit të detyrës, ndër të cilët 42 janë nënpunës bashkish, 9 nënpunës sistemit fiskal, 8 nënpunës të drejtorisë rajonale dhe 5 nënpunës të inspektoriatit të monitorimit të territorit. Ndër zyrtarët e administratës, 5 prej tyre janë arrestuar në flagrancë. Treguesit e ndarë sipas qarqeve janë civilion. Në Tiranë u kontrolluan 181 subjekte dhe u proceduan me gjobë 25 subjekte. U bllokua aktiviteti për 2 subjekte. 46 administratorë të subjektesh u proceduan penalisht. 31 janë proceduar me masat e tjera. Në Durrës u kontrolluan 324 subjekte dhe u proceduan me gjobë nga organet tatimore 63 subjekte. 40 subjekte biznesi u bllokua aktiviteti dhe 40 administratorë u proceduan për ndjekje penale. Në Berat u kontrolluan 44 subjekte, 18 nga të cilët për aktivitetin e nxjerrjes dhe përpunimit të gurit në malin e Tomorit, të cilëve është bllokuar aktiviteti. Në 14 raste subjekte të nxjerrjes përpunimit të gurit janë referuar për ndjekje penale për fshehje të ardhurash. Në Fier u kontrolluan 254 subjekte dhe u vendosën 26 gjoba nga organet tatimore. 7 subjekte ose administratorë subjekte u proceduan për ndjekje penale, 1 person u arrestuan në flagrancë. Në Vlorë u kontrolluan 323 subjekte, u proceduan me gjobë 28 subjekte, për 6 subjekte u vendos masa e bllokimit të aktivitetit. 54 administratorë u proceduan penalisht. Në Gjirokastër u kontrolluan 26 subjekte dhe u proceduan me gjobë 8 subjekte, 7 subjekte u bllokua aktiviteti dhe 8 administratorë u proceduan për ndjekje penale. Në Korçë 108 subjekte u nënshtruan kontrollit, 3 u proceduan me gjobë, për 4 u vendos bllokimi aktivitetit. Për 28 administratorë të subjekte u proceduan për ndjekje penale. Në Elbasan u kontrolluan 42 subjekte. Nga këto u proceduan penalisht 26 administratorë të subjekteve. Në Kukës u kontrolluan 19 subjekte, nga këto 2 u proceduan penalisht. Në Dibër janë kontrolluar 159 subjekte, u proceduan me gjobë 4 subjekte, u bllokua aktiviteti për 4 të tjerë dhe për 9 administratorë subjekte u proceduan penalisht. Në Lezhë u kontrolluan 169 subjekte, u proceduan me gjobë 12 subjekte, për 10 subjekte u vendos bllokimi aktivitetit, për 44 administratorë u dërguan materialet për ndjekje penale. 2 persona janë arrestuar në Lezhë. Në kuadrin e goditjes së aktivitetit paligjshëm të subjekteve që ushtrojnë aktivitete biznesi me shërbime pa leje dhe për lirimin e hapësirave publike të zëna në kundërshtim me ligjin në vijën bregdetare, në shkallë vendi nga ky operacion u liruan 55 hapësira në rreth 40.000 metra katror. 62 subjekte u proceduan për ndjekje penale, se dhe u sekonstruan 6.700 shezlon dhe 3.200 çadra. Së fundmi, strukturat e drejtorisë për krimin ekonomik e financiar në policinë e shtetit, në bashkëpunim dhe me strukturat e hetimit tatimor dhe në ndrejtimin e prokurorisë të Tiranës, në hetime proaktive, identifikuan, zbuluan dhe goditën 3 raste evazioni, vjedhjen për përpestimet në dha dhe ndërtime skemash rimbursimi të vëshëve me fatura fiktive. Konkretisht, këto ishin operacionet Kredia, që u finalizua me 20 gusht 2019 me arrestimin e 8 personave, për arsye se në periudha të ndryshme kohore, në bashkëpunim me njëri tjetrin, dyshohet se kanë siguruar klient dhe aprovuar kredi duke falsifikuar dokumenta dhe
përfituar paratë në bashkëpunim me klientët e tyre dhe duke sjellë dëme të pallogaritshme në miliona euro. Operacioni Bileta e falsifikuar e finalizuar në 27 gusht të 2019 me arrestimin dhe ndalimin e 8 personave, pasi kanë falsifikuar biletat transportit urban në kohë e periudat të ndryshme, se dhe kanë bërë shmangit detyrimeve tatimore në përfitim financiar në interes të shoqërive dhe në dëm të shtetit. Operacioni Informaliteti, i finalizuar me datë 5 shtator 2019, me arrestimin dhe ndalimin e 16 personave të përfshirë një skemë rimbursimi të VSH-së me fatura fiktive nga subjekte të ndryshme ekonomike dhe kryesisht ndërtime, konstruksion godinash, import, eksport dhe tregtim me shumicë pakicë. Strukturat e policisë shtetit dhe veçanërisht ato të hetimit të krimit ekonomik e financiar pohojojnë operacionin në bashkëpunim me hetimin tatimor, hetimin doganor, prokuroritë e rrethëve gjyqësore të fokusuar në subjektet e mëdha në fushën e ndërtimit, hidrokarbureve, tregtisë, të mëdha të aksizës dhe lojrat e fatit. Policia e shtetit fton dhe nxit qytetarët të denoncojnë në numrin 112 ose përmes aplikacionit Stop Informalitetit çdo abuzim që konstatohet në fushën e ekonomisë. Faleminderit, përvojmë nda. Miropafshim. Që në kjo deklarata për median që vite nga drejtoria për